Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kursin elektronik Sistemi Operativ I Rrjetit. Për informatën tuaj, jam Bikim Dauti dhe për ju sjell prezantimin që ka të bëjë me shtimin e rolit të Hyper-V në Windows Server 2012. Shkurtimisht, çfarë është Hyper-V? S'ka më dyshje se është një rol në Windows Server 2012, por që mundëson një platformë të virtualizimit, që do thotë nëse kemi një kompjuter të cilin do të instalojmë Windows Server 2012 dhe ai tashmë do bëhet një server sepse do t'i japim kuptim me bazën e shtimit të roleve, një prej tyre për Hyper-V. Kur të kemi shtuar Hyper-V përmes Hyper-V Manager, ne mund të krijojmë makina virtuale, tek të cilat makina virtuale pastaj mund të simulojmë apo emulojmë sistemet operative që do të përdorin të gjitha së bashku hardware-in e kompjuterit në fjalë, pra serverit në Windows Server 2012. Pa humbur kohë, të fillojmë atëre procesin e shtimit të rolit të Hyper-V. Kësaj radhe, do të përdorim PowerShell. Përse PowerShell? Sepse që nga Windows 2008, Microsoft e ka integruar edhe komponentën Core, që është ndërfaqë si linjës së komandës. Pra, se herë që duham të instalojmë sistemet operative për server, qoftë Windows Server 2008 apo Windows Server 2012, ne kemi mundësinë Pra na ofron dy mundësi, ne kemi mundësinë që ta instalojmë serverin pi bazën e ndërfaqësit të lindjes së komandës, apo pi bazën e ndërfaqësit të bazuar në grafik. Ne aktualisht e kemi instaluar Windows Server 2012 me grafik, por në qoftë do ta instalonim vetëm me linjen e komandës, do të ishte dashur të përgjendemi në fazën e përzgjedhjes së instalimit të sistemit operativ Windows Server 2012 Core installation. Ecim tutje dhe nisim PowerShell, ja ku e kemi PowerShell. Atëre komandat I kam të gatshme une, vetëm do marrë dhe duhe ekzekutoj, pra do të selektoj, pastaj të asë në djatë për të kopjuar me copy, shkoj në PowerShell, ekzekutoj komandën, teri sa ekzekutohet komanda, unë do bëj kopjimit e të dytës, Përzgjedhi komandën e dytë, bëj copy, shkoj tek PowerShell dhe shfaq pak durim dhe njerëzor edhe profesional derisa të më kompletohet ekzekutimi I komandës së parë. Është kompletuar, përzgjedh të dytën, shtyp tastin Enter, fillon dhe e dyta. Veprojmë në mënyrë të njëjtë, do të përzgjedhim të tretën. Do të përzgjedhim dhe të tretën, copy, ekzekutojmë dhe të tretën me tastin Enter në PowerShell, u ekzekutua, ecim tutje, përzgjedhim komandën e 4, copy, ekzekutojmë dhe komandën e 4, dhe kjo filloj të ekzekutohet, Pashtu do të përzgjedhim komandën e 5, e cila shikoni me vëmendje është Restart Computer. Në të parën I kishim thënë që të mos bën restart, derisa nuk kompletojmë hapet tjera të shtimit të Hyper-V, ndërsa tani do t'i themi që po mund të bësh në rinisjen e serverit këtë rast Windows Server 2012. Një pra dhe nga të regon, you must restart the server to finish the installation process. Rikujtojmë, atëre, në shtimin e roleve të serverit Windows Server 2012, disa role nuk kanë nevoj për rinisje të serverit, nësa disa të tjera, përfshi dhe Hyper-V, kanë nevoj për rinisje të serverit në mënyrë që të rikompletohet, po kompletohet ose përmbyllet me sukses procesin instalimit. Ekzekutojmë dhe këtë, shtypim tastin Enter, dhe tashmë bëtë rinisja e kompjuterit. Këtë rast serverit tonë. Ja ku jemi tek serveri unë I cili u rinis, të shkruajmë fjalë kalimi, shtypim tastin Enter, pas pak do duhet të na paraqitet tryeza e serverit tonë, dhe të verifikojmë nëse tashmë është kompletuar instalimi I Hyper-V në serverin tonë.
kemi filluar ta shohim tryezën, të shohim shritjen e detyrave, të shohim elementet tjera. Po shkojmë atë fillimisht tek server manager. Pra shikojmë tek paneli, krahas shërbimeve tjera që kemi shtuar deri më tani në serverin ton, nëse kemi të listuar aty dhe Hyper-V, dhe pastaj rrjedhimisht do të shfaqim dhe tërfaqësin e Hyper-V manager. Ja, pra jemi tek dritarja e Server Manager, dhe këtu tash më shopim se tek Scope Pane, pra të paneli i shtrirës apo i fushës, kemi Hyper-V. Shumë bukur. Të shojmë nëse tash më mund të aqoasim Hyper-V Manager, cili tash më ndodhe tek ekrani njësjes, e ku e kemi Hyper-V Manager, klikojmë tek kuadrati Hyper-V Manager, dhe pas pak do duhet të na shfaqet Hyper-V Manager. Kjo është ajo platforma virtualizimit që ofron Microsofti. Do thotë ky është serveri që tashmë neve kemi instaluar apo kemi shtuar rolin e Hyper-V-s, dhe këtu pastaj me tastin e djathtë mbi këtë do të mund të shtojmë makinat virtuale. Me shpresë se ju ka pëlqyer ky prezantim. Ju falënderit për durimin dhe vëmendjen tuaj. Përshëndetje.